Përshëndetje të nderuar shikues të televizionit 7, është ky edicion i lajmeve orës 13 Express. Do të jemi së bashku për pak minuta për të cilë informacionet më të reja dhe sigurisht e nisim me atë se çfarë ndodhi ditën e djeshme në Prishtinë pas rreshjeve të dendura të shiut që shkaktuan shumë dëme materiale dhe vërshuan shumë rrugë të kryeqytetit për 3 orë radhazi, sipas ekspertëve ka rënë shi sa për gjithë muajin qershor. Lidhur me gjendjen brëm ka folur edhe drejtori i emergjencave në komunën e Prishtinës, Lulzim Fushtica, i cili tha se kjo gjendje është e rëndë, jemi në qendrën operative duke pranuar shumë thirrje qytetarëve, gjendja momentale është e rëndë, aktualisht jemi duke bërë listën e prioriteteve dhe janë angazhuar ekipet në terren për të intervenuar, ka thënë ai. Në ndërkohë, lexuesit kanë dërguar edhe pamje të vërshimeve të disa lagjeve dhe zonave të Prishtinës, nga lagjet të cilat ka pasur vërshime dhe janë prekur më shumë të ishin rruga C, Kodra, Trimave, Mshir, Kalabria dhe të tjera. Ishte rreth rrotullimi në rrugën B, i cili vështirë i kaluar shumë para automjeteve për shkak të vërshimeve ditën e djeshme. Ndërkaq seismologu Shemsi Mustafa kritikoi pushtetin lokal në Prishtinë lidhur me mënyrën e menaxhimit të rrezikut nga fatkeqësitë natyrore. Sipas tij, Prishtina ka mungesa totale profesionale të rregullimit të planeve urbanistike sipas kritereve. Në takimet që i mbajmë për zvogëlimin e rrezikut nga fatkeqësitë natyrore me vendas dhe ndërkombëtar para disa ditëve kam ngritur këtë problem për kryeqytetin ton Prishtinën, që është i vetmi vend në rajon dhe në botë që vërshohet pa lum, është shprehur ai. Nga vërshimet është prekur edhe më klinika e pulmologjisë në qendrën klinike universitare të Kosovës. Pas raportimit të gazetes Express për vërshimin e kësaj klinike, SSK UK-ja ka dalë me njoftimin për të konfirmuar se ekipet teknike ndodhen në gjendje gatishmërie dhe në këtë hapësirë nuk ka pasur aparatura mjekësore. Sipas tyre, deri tani nuk është konstatuar për dëme. Rreshjet e dendura të shiut që kanë rënë ditën e djeshme në Prishtinë kanë përfshirë edhe qendrën klinike dhe Universitare të Kosovës, ku si pasojë intensitetit të lartë, rrjeti i përpunimit të kanalizimit nuk ka arritur të përballojë gjithë sasinë e ujit. Ekipet teknike të ÇKUK-s janë në gjendje gatishmërie, deri tani uji ka deportuar në podrumin e klinikës së pulmologjisë, ku fatmirësisht nuk ka pasur aparatura mjekësore. Ekipet e ÇKUK-s bashkë me ato të klinikave të tjera janë në vendngjarje dhe deri tani nuk është konstatuar nëse ka pasur dëme të mëdha materiale. Nërga që policia Kosovës kam njoftuar se një burë në Lipjan është gjetur pa shenja jetë nga fqinja ti. Trupi i pajetë është dërguar për obduksion në Institutin e Mjekësisë Ligjore. Në pikë në është raportuar se viktima mashkull kosovar në shtëpinë e tij nga fqinja e tij ishte gjetur pa shenja jetë, vdekje në të cilit e ka konstatuar edhe mjeku. Njësitë relevante policore kanë dalë në vendin e ngjarjes. Është njoftuar prokurori i cili ka vënë cilësimin e rastit dhe me urdhrin e tij trupi i pajetit viktimës është dërguar për obduksion. Ndërkaq një person është gjetur pa shenja jete brenda një veture në Slatin. Lajmin për Ekspres e ka konfirmuar edhe zëdhënësi policisë për rajonin e Prishtinës Agron Borovci. Sot është dita fundit për rekrutimin e kadetëve të rinj, kështu është bërë ditur nga Ministria e Mbrojtjes. Konkursi ishte hapur me 3 qershor për rekrutimin e kadetëve për vitin 2024-2025, derisa ishte vazhduar deri me 24 qershor. Sipas njoftimit të ministrisë, data fundit për aplikim është deri në këtë ditë. Të gjithë kandidatët, të cilët kanë konkuruar, nuk kanë nevojë për rikonkurim, thuhet në njoftim. Presidentja e vendit Vjosa Osmani ka thënë se është krenare me djemtë dhe vajzat e FSK-s që dëshmuan përkushtim dhe rezultate të jashtëzakonshme në akademitë, kolegjet dhe qendrat profesionale ushtarake amerikane më prestigjioze në botë. Ajo ka përmendur emrat e disave për cilët tha që e personifikojnë të ardhmën e FSK-s: Krenar me Agron Muratin, Alban Bujupin, Alban Bunjakun, Albert Kuqin, Albin Bytyqin, Andrim Vuthaj, Arnor Hoxhanin, Shpresa Gashin, Vesa Ibrahimin dhe shumë shumë të tjerë të rinj, të cilët personifikojnë të ardhmën e FSK-s. Ka thënë presidentja Osmani.
Njësitë e specializuara shumë komshë të misionit të NATO-s në Kosovë, KFOR-it kanë zhvilluar aktivitete trajnimi për kontrollin e trazirave të turmave në Prishtinë. KFOR ka publikuar edhe disa fotografi teksa shihen pjesëtarët e karabinierit italian duke u trajnuar. Njësia e specializuar shumë komshë e misionit të KFOR të udhëhequr nga NATO zhvilloi aktivitete trajnimi për kontrollin e trazirave të turmave në Prishtinë. KFOR-i vazhdon të zbatojë mandatin e tij bazuar në rezolutën 1244 të Këshillit të Sigurimit të OKB-s të vitit 99 për të ofruar një mjet të sigurt dhe sigurt për gjithë njerëzit që jetojnë në Kosovë. KFOR-i është reagusi i tretë i sigurisë pas policisë së Kosovës dhe misionit të BE-s për sundim të ligjit e Ulexit, përkatësisht me të cilët punojmë në koordinim të ngushtë, thuhet në njoftim. Ministrat e BE-s dhe Ballkanit Perëndimor do takohen sot në Luksemburg. Bashkimi Evropian është duke rritur bashkëpunimin me vendet e rajonit të Ballkanit Perëndimor në fushën e sigurisë, mbrojtjes dhe politikës së jashtme. Për këtë temë ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian dhe homologët e tyre nga vendet e rajonit të Ballkanit Perëndimor do diskutojnë sot në Luksemburg. Bashkimi Evropian thotë se është duke ndihmuar vendet e rajonit edhe në proceset e pastrimit të minave, në luftën kundër manipulimit dhe dezinformimit që vjen nga jashtë, sidomos nga Rusia, si dhe goditjen e grupeve të krimit të organizuar. Në të njëjtën kohë, kryeministri hungarez Viktor Orban ka paraqitur planin e tij, pasi nga sot shteti që udhëheq do të marrë kryestimin e BE-s. Orban tha për media gjermane se dëshiron të vendosë çështjen e migracionit në qendër të presidencës ardhshme hungareze të Bashkimit Evropian. Nga ana tjetër, po sot shefi i diplomacisë evropiane Josep Borrell akuzoi presidentin rus Vladimir Putin se po përgatitet për një luftë të gjatë dhe paralajmëroi për mundësinë e zgjerimit të konfliktit në lindjen e mesme në Liban pas kërcënimit të Hezbollahut libanez, i cili mbështetet nga Irani për sulm ndaj Kipros. Ndërka që grupi i deputetve Katalunas Junts i ka propozuar parlamentit të Spanjës një nismë për mes të cilës do t'i kërkoj qeverisë të Spanjës njohjen e pavarësisë të Kosovës. Nisma e tyre do të hidhet në votim me datën 25 qershor. Kështu ka konfirmuar për Gazetën Ekspres shefi stafit të Carles Puigdemont Josep Alaj. Votimi do të ndodhë të martën ardhshme, pra me 25 qershor, ka thënë Alaj për Gazetën Ekspres. Partia Katalunase, Junts për Katalunja, e cila është e përfaqësuar në Parlamentin e Spanjës me 5 qershore, ka dërguar një propozim parlamentar në Parlamentin e Spanjës ku i kërkojnë qeverisë së Spanjës që të njohë Kosovën si shtet pavarur. Nisma e cila do debatohet të martën ardhshme argumenton se Kosova është një shtet ligjor dhe demokratik me rreth 1.7 milion banor, i cili njihet si shteti pavarur nga mbi 100 vende duke përfshirë 22 anëtarët e BE-s. Që kryesia kuvendit të Kosovës ka mbajtur mbledhjen e radhës, ku në rendite ishte edhe themelimi i një komisioni hetimor, përkatësisht për hetimin e parlamentar të prokurimeve të negociuara pa publikim. Veç për aktivitetin e kësaj jave, si zakonisht shefat e grupeve parlamentare janë deklaruar pas përfundimit të mbledhjes, Abelard Tahiri nga PDK-ja ka thënë se nuk pret rezultate nga takimi 26 qershorit në Bruksel, ku kryeministri Albin Kurti dhe presidenti serb Aleksandar Vučić do të ballafaqohen, gjërsa PDK dhe LDK përsëritën se do dërgojnë në kushtetuese ligjin për KPM-n. Lajm po e mbyllim edhe këtë edicion të orës 13:00 këtu në televizionin 7 për një edicion më të zgjeruar. Ju pres në ora 15:00, ndërka gjatë gjithë kohës keni Gazetën Ekspres për të informuar. Mirë mbetshit.